Kandidati Lëvizjes Vetëvendosje Artan Abrashi, bashkëshoqëruar edhe nga Arber Regjaj, Emifail Pajqinovci dhe bartësja e listës Dafina Alishani dhe kandidat për kuvendar, takojnë banorët e lagjes së 10 qershori. Banorët e lagjes së 10 qershori, për të nderuar me përkrahjen e tyre, sonte ishin të boar për të dëgjuar edhe projektin e këtij kandidati që e ka për Prizrenin. Me këtë rast, kandidati Abrashi tha se kam një emocion të veçantë të takoj njerëzit me të cilët jam rritur, që gjithmonë kanë qenë krah në çdo hap. Faleminderit për besimin dhe mbështetjen tuaj. Kurse edhe Arber Regjaj, Emifail Pajqinovci dhe bartësja e listës Dafina Alishani me këtë rast kanë kërkuar votën e këtyre banorëve të këtij tubimi për Artan Abrashin, duke premtuar se ky do të jetë afër secilit prej jush.